Shumë shpejt kjo pjesë e kampusit të Universitetit të Prishtinës do të përdoret edhe për diçka tjetër. Përfundisaj, planifikohet të ndërtohet një parking nën toksor, projekt ky i parë në kryeqytet i realizuar me partneritet publiko-privat. Ka të bëjmë një garazh nën toksore, e cila është planifikuar të ketë minimum 500 vend parkingje. Pasi që është në dy etazha, do të thotë realisht dika 900 deri në 1000 vend parkingje, e tillë është edhe me plan rregullues. Po çka është në rëndësi të cekët është se kjo pjesa përsipri që po e shihni, kjo do të kthehet në park, do të thotë në Gjelbrim dhe do të sigurisht do të bëhet edhe parku kryesor i qytetit, parku qendror. E parku që Bashota thot se do të jetë pjesë shumë e rëndësishme e projektit, si pas kryetarit Shpend Ahmeti, do të ndërlidhet edhe me një plan tjetër që pritet të realizohet. Është e paraqart që rruga prej Hotel Grandit deri te katedrala të mbyllet dhe të vazhdohet shëtitoria. Me që rast pra do të kemi mundësin që në atë pjesë të kemi një, kisha me thonë, një park qëndror të qytetit, ta vazhdojmë atë parkun që kemi para fakultetit filologjik dhe ta zgjasim deri te katedrale. E ky parking nën toksor, Bashota thotë se do të luajë rol të madh në shkarkimin e qytetit nga veturat. Tu e marrë parasysh që ne jemi të e kriju kompaninë Prishtina Parking, edhe ajo kogja do të shtrajtoj çmimin e parkingjive në pjesën bitoksore, në hapsinë bitoksore në zonën qendër. Edhe ne në bashkëpunim me partnerin privat i cili e fiton këtë tender, do të koordinohemi për çmime, do të thotë komuna do t'i përcaktoj çmime, të cilat do të jenë të lëvërdishme edhe për te edhe për ne. Ai nuk guxon të konkuroj parkingut privat, në anën tjetër, m'falni, parkingut Prishtina Parking kompanisë publike, në anën tjetër do ta shë lëvërdinë e tij që të jetë racional ky krah. Ndërsa tenderi për të që pritet të hapet brenda dy javësh, do të jetë më ndryshe se i herave të kaluara. Kjo procedurë do të ketë dy faza. Faza e parë para kualifikimit, ku së shpejti ne do të publikojmë, do të thonë që kërkojmë kompanit me kushte të caktuara, përveç përvojës dhe kapacitetit financiar që duhet ta ketë kompania apo udhëheci i konsorciumit. Ne do të bëjmë para kualifikimin e kompanive, të cilat pastaj do të jepet mundësia që në mënyrë të barabartë japin ofertën më të mirë për komunën e Prishtinës. Oferta finale do të shikohet në hisën më të lartë i koncesionit për komunën dhe kozgjatjen më të shkurtë të tij. Kjo nënkupton që projekti i paraqitur të kushtojë rreth 12 milion euro, do të menaxhohet nga kompania fituese e mbikëqyrët nga komuna, varësisht nga kontrata, prej 25 deri në 40 vite, derisa në fund i kalon në tërësi komunës. Këtë kjo punë pritet të përfundojë në vitin 2020, teksa zgjidhja othase do të bëhet edhe për disa shtëpi që janë të ndërtuara në zonën prej 1.4 hektarësh ku do të ndërtohet parkingu.